Kriza politike në Shqipëri, sipas ambasadorit spanjoll në vendin tonë, duhet të zgjidhet me dialog mes palëve duke respektuar ligjin, shtetin e së drejtës, kushtetutën dhe jo nga ndërkombëtarët. Situata sipas Vicente Montero është shumë e tensionuar dhe rrezikon rrugtimin integrues të vendit në Bashkimin Evropian. Ndaj duke dhënë shembullin e Spanjës, diplomati thotë se zgjidhjet nisin me tërheqjen e palëve nga qëndrimet fillestare. Vetëm shqiptarët mund të vendosin, sigurisht duke respektuar ligjin, shtetin e së drejtës, kushtetutën. Ju jeni ata që duhet vendosni se si mund të dilni nga ky moment i vështirë. Në Spanjë, kur kemi hasur momente të tilla të vështira, ato janë zgjidhur me dialog dhe me të gjitha palët politike, të cilat janë treguar të gatshme për të hequr dorë nga disa kënd vështrime fillestare dhe për të gjetur një pikë dakordësimi mes tyre. Për mendimin tim, ne të huajt jemi këtu vetëm për të vëzhguar situatën dhe për të shpresuar për më të mirën, dhe nuk besoj se ambasadorët duhet të ndërhyjnë në punët e brendshme të vendit. I pyetur për mungesën e gjykatës kushtetuese, ambasadori spanjoll tha se është një tjetër vështirësi që kërkon zgjidhje të shpejtë. Ambasadori konfirmoi se Spanja mbështet perspektivën europiane të Shqipërisë, por vendi, sipas tij, më parë duhet të zgjidhë këto probleme që vështirësojnë rrugën integruese. Spanja ka qenë gjithmonë pozitive sa i takon perspektivës së Shqipërisë për Bashkimin Evropian, dhe vazhdojmë të jemi me këtë qëndrim, por Shqipëria duhet fillimisht të zgjidhë problemet e saj, sepse një situatë kaq e vështirë komplikon rrugëtimin drejt Bashkimit Evropian, por shpresojmë që kur të vijë momenti i duhur, zgjidhja do të jetë e përshtatshme. Komentet ambasadori spanjoll i bëri nga Korça, ku ishte i pranishëm në natën e dytë të MIK Festival.